Profeti alayhis salam ka thonë el-jum'atu ila el-jum'a, nga e premte janë premte, shuhen gjitha mëkatet për atë që prezanton në ditën e xumës. Prandaj vëllezër dhe motra të nderuara, këshilloj veten time radh par, pastaj juve dhe gjithë ato që na dëgjojnë, që të përmisohemi dhe të mundohemi të bëjmë sa më shumë gjëra të mira në këtë botë kalimtare. Çdo ditë po dëgjoj që ikin të afërmit ton, ikin njerëzit nga lagja jon apo nga fisi jon që shkojnë nga kjo botë ke i madhi Zot. Kurani ka thënë ila rabbike yawma idhin al-masaq. Fa kur i pe shpirt shkohet ke i madhi Zot. Ska asnjë drejtim tjetër, ka i që të krijoj, ka i shpirti kthehet. Qofse ka qenë mirë inel ebrar lefin nai. Fat mirët do e gjejnë begatinë e Zotit. Po inel fujjar kriminalët do ta gjejnë krimin e vet. Pra ato që kanë bërë krime dhe të këqija do gjejnë drejtsinë të madhit Zot. Ato që kanë bërë të mira do të gjejnë mëshirën e pakufishme të sundjusit të madhësisë, mëshiruesit, mëshirëdhësit.